Përshëndetje nxënës të dashur. Un jam mësuesja Valdrin. Sot me ju në lëndën e gjuhës hapëtare për klasën e dytë do të mësojmë për mjetet e higjienës vetjake. Libri i gjuhës shqipe 2B, faqe 124. Siç po i shohim në fotografi, shihen se i kemi disa mjete higjienike vetjake. O shohim furçën e dhëmbëve, peshqirin, pastën e dhëmbëve, kreherin dhe sapunin. Disa nga rregullat bazë që duhet të mësojmë për mënyrën se si të kujdesemi për higjienën e trupit, flokëve, duarve, dhëmbëve e tjerë, mirë është të lahemi çdo ditë me ujë të ngrohtë, me sapun dhe shampo. Pse duhet të lahemi çdo ditë? Sepse jemi më të pastër, sepse parandalojmë shumë sëmundje. Sepse larja që të thonë trupin për një gjumë më të mirë. Përveç që i lajmë flokët, duhet edhe t'i krehim disa herë në ditë. Gjithashtu, flokët duhet prerë her pas here, gjatë qëndrimit në shkollë, por edhe në shtëpi. Vajzat ose edhe djemët që kanë flokët e gjatë, mirë është t'i mbajnë të lidhura. Kujdesi për gojën. Fusha e dhëmbëve duhet të jetë me fije të buta dhe të ndërrohet çdo 3 muaj. Dhëmbët duhet larë së paku 3 herë në ditë. Duhet të fërkohen të gjithë dhëmbët e sipërm dhe të poshtëm nga jashtë dhe brenda. Që të largohen sa më shumë mikrobet, lëvizje duhet të jenë majtas, djathtas, lartë, poshtë dhe rrethore. Mos harroni se mikrobet dhe bakteret gjenden edhe në gjuhë, ndaj duhet të lahet me kujdes edhe gjuha. Të mos harrojmë kontrollin e rregullt te dentisti, 1 deri në 2 herë në vit. Kujdesi për duart. A e dini se çfarë mund t'ju shkaktojnë mikrobet nëse duart tuaja i keni të papastra? Ja çfarë thonë mikrobet. Unë shkaktoj dhimbje veshi. Unë shkaktoj dhimbje fyti. Unë shkaktoj puçra. Unë shkaktoj kollë. Unë të infektoj plagën. Unë shkaktoj skuqje të syve. Unë shkaktoj shumë sëmundje ngjitse. Duart duhet të lahen me ujë të ngrohtë dhe sapun, në mënyrë që mikrobet të largohen. Larja e duarve na mbron nga shumë sëmundje. Si duhet të lahen duart? Lagni duart me ujë, fërkoni me sapun, mirë duart me njëra tjetrën, pëllëmbët dhe midis gishtave. E tani, në librat tuaj, çfarë kërkohet në detyrën numër 6? Trego përdorimin e secilit prej mjeteve të higjienës vetjake. Ju duhet të shkruani, për shembull, furça e dhëmbëve, për çfarë përdoret. Pastaj vazhdoni me mjetet tjera higjienike vetjake. Detyra numër 7 thot kështu. Krijo fjali që lidhen me higjienën vetjake. Përshtati me shenjat V e vërtet ose G e gabuar. Ja një shembull këtu. Dhëmbët lahen çdo ditë. Është e vërtet apo e gabuar? Është e vërtet. Ju do të krijoni edhe fjali të tjera duke i përshtatur nëse është e gabuar apo e vërtet. Për detyrë shtëpie, është detyra numër 8. Shiko figurën, krijo një histori të shkurtër rreth saj. Detyrat dorëzohen në formë elektronike te mësuesja e klasës. Miru pafshim dhënës.